më e përshtatshme. Projekte të rëndësishme për ndërtimin e marinës turistike dhe portit të ri tregtar në Porto Romano dhe drejtësia që i shoqërojnë ato ishin temë takimit të klubit Rotarian Durrës, duke renditur disa nga kundërshtitë e tij lidhur me projektet shumë miliona euro. Profesor Osman Metalla theksoi atë që sipas tij është arsyeja kryesore. Detyra e projektimit të kompanisë është dhënë me detyrim përcaktim. Dhe fjala detyrim përcaktim do të thotë që kjo është zona i është thënë që në këtë hapësirën që ka mbetur në gjirin e Porto Romanos do të zhvillohet porti i ri i kontenierëve. Çka ka ndodhur në këtë zonë? Kjo ka qenë një zonë deri para 20 vitesh ka qenë një zonë e pazhvilluar. Pastaj u kujtua një zhvillues, tha duhet të bëjë një port. Shteti, i cili ka detyrimin që të bëjë studime të optimizimit, studime të shfrytëzimit të aseteve tona kombëtare dhe bregu është pasuri kombëtare. Duhet kishte bërë një master plan, duhet kishte bërë një plan zhvillimi të porteve dhe duhet përcaktonte vendet dhe mënyrën se si duhet zhvillohet zona. Në fakt, këtë gjë nuk e ka bërë shteti, e ka bërë privat. Duke u ndalur tek projeksionet e volumit të mallrave dhe kontenierëve që parashikohet të përpunojnë në portin e ri, Metalla i cilësoi ato të pabesueshme. Këto janë domethënë shifra të cilat janë të pabesueshme dhe që na çojnë në një konkluzion që ky lloj porti realisht nuk mund të ndërtohet dhe vështirë se ndërtohet të paktën në këtë formë se si është propozuar. Volumi vjetor aktual në tre portet e rajonit, Durrës, Bardhë dhe Selanik, është 26 milion ton mallra, ndërkohë autoriteti portual pretendon për një shifër dyfish më të lartë, prej 50 milion ton në përfundim të investimit. Për profesor Metallën, një nga arsyet pse porti i Durrësit nuk ka marrë rëndësinë e duhur në rajon për përpunimin e mallrave, është pikërisht infrastruktura. Problemi më i madh nuk janë rrugët, natyrisht rrugët në këto le të themi 30 vite të gjitha qeveritë kanë qenë të fokusuara tek rrugët, por kanë harruar një element shumë të rëndësishëm dhe të domosdoshëm të infrastrukturës, që është tekurudha. Një tjetër shqetësim që sipas Metallës nuk është analizuar siç duhet nga autoritetet, është mundësia reale e APD-s për të paguar kostet e kredisë për ndërtimin e portit në Porto Romano. Sipas tij, me nxitimin për të realizuar këto dy investime, për të cilat është shmangur çdo lloj konsultimi publik dhe marrje mendimi të ekspertëve të fushës, Durrësi rrezikon të mbetet pa port vitet e ardhshme.